manorët e Tiranës, Duar Trokin general kolonele Verhoxhën, komandant i përgjithshëm dhe kryeministri i qeverisë demokratike të Shqipërisë që kalon në revistë ushtrinë kombëtare. Dy vjet më parë u formua shtabi përgjithshëm i ushtrisë nacionale shqiptare në mes të zjarrit të luftës në malet e Shqipërisë. Kjo datë është bërë festë kombëtare. Me këta ushtarë, shokët e tij të luftës, të njësitit partizan që formoi në Pezë, Enver Hoxha luftoi deri në ditët e lumtura kur edhe batalioni i fundit gjerman u dbua nga Shqipëria. Ushtëria parakalon me madhështi para tribunës. Janë ushtarët e divizionit 6 glorios, i cili, pas çlirimit të Shqipërisë, e vazhdoi luftën në Jugosllavi deri në dishfatën e plotë të Gjermanisë fashiste. Shqiptarët e fituan me luftime të rekta të përgjakshme lirinë, independencën dhe të drejtën për një jetë në paqe lumturi. Ballafët për të kaluar nesa heroike dhe me besim të plot për avenirin e sigurt, Shqipëria hyn në një fazë të re të historisë së saj.